Këto që shihni janë fotokopje të shënimeve personale të Enver Hoxhës. Këto të tjerat, pjesë nga ditari politik, ku diktatori fliste dhe dikush i zbardhte nga kaseta për t'i hedhur në letër. Janë këto dokumente ato që ka drejtuesi arkivit të shtetit, në Vilanika ka zbuluar para kamerave si pjesë e interesit të gjërë mediatik, i cili erdhi më një herë pasi në shtypin e të Entes u publikua një letër e Nexhmie Hoxhës, e cila pretendon se arkivi i shtetit ka zhdukur ditaret personal të bashkëshortit të saj. Nika rrëfen se akuzat janë të rënda dhe se arkivi i shtetit nuk disponon asgjë origjinale nga dorëshkrimet e Enver Hoxhës, madje as kasetat e zbardhura, duke dyshuar se dikush i ka tërhequr para se ato të vinin në arkiv nga viti 1992 deri në vitin 2000. Ditaret e ti na rezulton që të kemi fotokopje të origjinaleve, do shkrimeve të ti origjinale, të bëra në atë kohë, dhe neve na kanë ardhur kështu. Gjejmë pafundësisht që thotë nxjerr nga kaseta. Dhe ajo që është e habitshme, ne nuk gjetëm dot asnjë kasetë vetëm me zërin e ti. Por pse Nika është e sigurt për këtë pretendim të sajnë? Fondi personal i Enver Hoxhës ka qenë pjesë e arkivit të PPSH-s dhe Institutit të Studimeve Marksiste-Leniniste, drejtuese e të cilit ka qenë vetë Nexhmie Hoxha. Ky fond është dorësuar në arkivin e shtetit për vite me radhë, pa proces verbal, dokument me anë të së cilit familja Hoxha pretendon se do të denoncojë në prokurori arkivin. Gjithë këtë zhurmë gjykoj që nuk është shumë normale, sepse edhe ata që kanë qenë për para me, mund të përgjigjen dhe ata vetë. Unë pyeta dhe punonjës këtu, absolutisht asnjëherë nuk e kemi para të tip bloku. Ne Vilanika tregon gjithashtu se para se të bëj publike në media, këto shpjegime janë dhënë edhe vete Uta Hoxhës, nuse së djalit e Enver Hoxhës, pasi kjo e fundit ka vizituar arkivin disa herë gjatë fundit të vitit 2011.